E vjela ja behu sërish. Substrukturalizëm. Debate bitrinomeske. Kanë mbërritur në studio tre flamurtar të fjalës së lirë. Lartë më lartë o shok, flamuj të kongresit. Beteja fitore për para në presi. Më falni, kur thoni për para, e keni fjallën për para apo për para? Ore, dë ma qesoni që këtë mu, apo kanë fitu koni spolin, kuptat e kujtoj se kanë fitu gjithë Shqiprin. Prizë të rejtë, numërojnë edhe ato pasionet e djathat. E, pastaj, hajtë, flasim të... Mos mi recito atë vargje, mos mi recito partisë. Për Shqipërisë. Shqipëria kam betur në një udhëkrysh, dilemë, angth. Në qkryshëzim kemi mbetur. Po qarë kryshëzimi, mërdo të rejtë? Tu nuk punon semafore. Ta shqit shofim, ishala, mas të në zjedhve, numrojnë ato vota, që unë jam i bindë që ne aty kemi votu në ndryshimin, e? A ti ndryshojmë në i poqë këti semaforit. Ka ko që kam varuar numërimi, ka ko. Ha? Si dollëm? Si sytë që të pëlca, si dollëm. Po qarë gjenë? Fitoj Zeusi Olimpit, lideri global, Milan Isakit, Barcelona e Guardiolës, Interi Mourinhos. Ore, jo po besa e kavaj, jesë kënerve u koqë. Po qëfar janë të dani? Po flasin për politikë. Jo për futbol, jo bam, bim, bim, topja të i shtyllë, gull, gull! E boni, e boni. Me lejoni kjo ndërpres për një moment të vetëm. Do të kisha dashur të bëja një pytje dashamirëse. Po, po, qa ka? Të më falësh, një pytje bujareske. Ta me që të kishin bëllë fulltëm. Jo. Situata në thelbë është e qiltër me premisa deri diku kalkulative. Për mbledhje zbritja ja ku i ke kati gam-gam gjithë ditë. Për mbledhje zbritja. Po qa më zbëjmë mërdi zotri gam-gam, ne qa më zbëjmë kur shef Larin aty me lapsë ndorë të numru vota. Ta shi normalë, pra ne dalin aty 800.000 votat pa blarë. E pare punës kam qënë me stereolaps dhe jo me laps. E dyte punës janë 83.000 votat të pavleshme, jo 800.000 sa shpëtë e nënkuj. Mirë. Hani, pini, rëmbeni, mbush një gjepa, mbush një arka, të pa brek ju gjeti dreka, milioner ju gjeti darka. Kaq kishau. To interpretime deklamative me hojna, me lule, me... Ore, puna është të bëhet lule, Shqipëria. Jo të vizatonja të lule të aty në fletën e votimi. A mund të më thoni, ju lutem, eksaktësisht, sa lule janë numëruar në fletën e votimit? Një database të tipit, sa tulipan, sa jargavan, sa lule velo partizan. Ta the mund, vetëm trëndafila janë numëruar, vetëm trëndafila. Në shtator do keni 74 trëndafila. Ore, leni këtoja, leni këtoja karafila dhe duj leni. Ori, a fitoj? Qao? Se po se pati marja lej venin une me gjithë shkje. Nuk e theu do të hezi, noj, nuk e theu do të hezi. Hezi, a i tjali vëgjel që më kujtojt, ashtu i bukur se qitë e lëshon atë nuk, i këta ty në përpullajt, pleqe, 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 në Partinë Socialiste është thyer 3 herë hersi. Ju, sa herë keni thyer? Pa, unë s'ka me thyë 10.000 lekë shkësot herë. E ku kam të gazur, më lëtë. Ore, miqtemi, këta kanë mëndje vetëm për 3 gjëra. Sa lekë do bëjnë sot, ku do të hanë drekën apo darkën, edhe me këtë do bëjnë qejë. Qef, qef, aty që ke qef, aty që ke qef, aty që ke qef. Do meremi me lëngimet e këtyre dhe me qefet e këtyre, apo do festojnë fitor në merituar. Se në këto studio kemi përqënë, pra, bas 4 vitesh. Kemër, jam e se 4 vjetë, do ikimi qik në shpit, hame i qapë, në i qep njom. Re, ladi badi ka di fadi? Badi ka di fadi madi. Ku e lash, unë atë më kukit. Si e kishin këta ka... Amë sta përbër, amë sta përbër. Mërë të mirë që të vjetin voda, po të vjetin edhe shishën. Se për të mërë shishën, kape, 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 kape. Disa ikin të tjerë më bërin. Një aktivitet shumë i rëndësishëm, po ndodhë në Selinë e Lësëis. E ndjekin. E ndjekin.